por me që më dhonë fjallën, faleminderit se herë që keni ardhur të tona, keni lënë shumë punë, se duken se jena shtylla e familjeve, në kanë rami supe shumë punë. Edhe sot mundu me e thonë se jam bërë non vetë, edhe të shi kuptoj tonë ato fjallët e mamës teme, e të nanave tona, që vetëm për të bësh non vetë, keme e kuptu. Shumë klishe është, po shumë e vërtet. Unë duhet ju falenderoj për çdo gjë që ju bani. Duhet ju falenderoj që jeni të rrit breza të edukum, breza të mirë, breza që e dojnë Shkodrën, e dojnë Shqipnin, po mitë tona që jeni të luftu për ditë në këtë realitetin tonë shumë të vështirë, me shumë barra mi supe. Unë sot ju kuptoj shumë mirë. Gjoja ma e trisht sot është frika që ne kena për të ardhmen e fëmijëve tonë. Edhe nuk ka asgjë më të pasigurt, asgjë që t'jep njësi më të keqe se sa kjo frikë. Ndoshta me ardhen e Partisë Demokratike në pushtet, kjo frikë nuk do të eliminohet si me buton, tak fat. Por të paktën hapat e parë drejt përmirësimit të ardhmes të fëmijëve tonë, e tjetës tonë, e si pasojë edhe tjetës të secilës prej jush këtu, do të bëhen. Sepse do të hidhen hapat sigurt, një mas një, jo hapat shpejt. Se kena marrë përmendaj shumë vite në pushtet, jo vetëm 4 vite. Unë du t'ju kërkoj mbështetjen tuaj për Partinë Demokratike, për Aleancën për Shqipërinë Madhështore, pikërisht për këtë arsye. Që të lajmë një tokë, e të lajmë një Shkodër, një Shqipni, për tonë breza që vim, mos dalin kjo qeveri anti-shqiptare me na largu prej tokave tona e prej trojeve tona, po të vazhdojmë të jetojmë këtu, në tokat tona, e t'ja japim këto toka edhe fëmijëve tonë. Faleminderit shumë, nuk do të zgjatëm. Ne kena nevojë më shumë se kur të dëgjojmë zanin tuaj, problematika tuaja. Se në fundit, këtë kena me bani, kena me përfaqësu ju. Nëse nuk ju dëgjojmë ju, ne nuk kena që me pas me qu. Edhe pse problematikat janë aq shumë, ta lista është e pafund, por unë du shumë që t'ju dëgjojmë ju. Po na keni dëgjuar e tjerëve të fol këto.